A duhet të bëjmë shumë pyetje, apo është gabim të pyesim shumë? Pasioni për dije dhe njohuri të reja është mbjell në thelbin e natyrës njerëzore. Ky pasion e shtyu babain e profetëve, Ibrahimin a.s., të pyeste Zotin madje dhe duke i thënë, Zoti im më trego se si i ringjall të vdekurit. Pyetja është një mjet i Kuranit për të vënë në lëvizje leximin ton, që përfshin universin, krijimin dhe njerëzimin. Kjo, të pyetur pra, ishte pika e zgjimit e mendjes së muslimanëve, që solli si rezultat shumë inovacione, shpikje dhe kërkime shkencore në të shkuarën. Një revistë mbi shëndetin mendor publikoi në vitin 2005 një studim me 1000 pjesëmarrës dhe arriti në përfundimin se personat që kishin dëshirë më të madhe për të pyetur dhe eksploruar ishin më pak të ekspozuar ndaj shumë sëmundjeve. Sëmundje si rritja e tensionit të gjakut, diabetit apo sëmundje të tjera. Studiuesit arritën edhe në konkluzionin se fëmijët që pyestin shumë arrinin pikë më shumë në testet e inteligjencës. Një tjetër studim provoi se fëmijët që bënin shpesh pyetje në moshën 3 vjeçare, kur arrinin në moshën 11 vjeçare, kishin aftësi më të mëdha analitike dhe leximi. Madje fëmijët që bënin shpesh pyetje rreth gjërave të panjohura për ta, ishin më të suksesshëm edhe në formimin e marrëdhënieve shoqërore. Nërsa në aspektin psikologjik u provua se ata ishin më të lumtur se sa të tjerët. Ne akoma sot në mësimin tradicional, megjithëse ka shumë përpjekje të mira për ndryshim, ne i vlerësojmë nxënësit duke ju kërkuar përgjigje standarde dhe strikte, dhe jo duke i nxitur që të shtrojnë ata vetë pyetjet. Madje si musliman shpeshherë në botë kuptimin tonë të cunguar të islamit, i ndalojmë shpeshherë të rinjtë që të pyesin me preteksin se pyetja është risi, është bidat dhe çdo risi të shon zjarr, ose mos pyesni për gjëra që nëse i njihni përgjigjen e tyre do të ndiheni keq. Ndërkohë që ata që ne marrim shembull në historinë tonë, për shembull Hazreti Omeri, pyetjet e shumta i vendosi si kriter për zgjedhjen e këshilltarëve të tij. Ai zgjodhi të kishte pranë sahabiun e nderuar Abdullah bin Abbasin, duke justifikuar me faktin se ai ka një gjuhë që pyet shumë dhe një zemër shumë të mençur, sipas përshkrimit të Omerit të Madh. Të dish të pyesësh është një aftësi më vete. Prandaj ti nxisim njerëzit që ta zhvillojnë këtë aftësi. Kur nuk dini, pyesni ata që dinë.